Numri I lartë I pushuesve që ju drejtohen zonave bregdetare, por edhe emigrantët e shumë të kthyer për pushime pranë familjeve të tyre, kanë rritur numrin e automjeteve në lëvizje, duke krijuar kështu trafik të rënduar dhe vështirësi të shumta në lëvizje për qytetarët. Hera dytë që po vi, është katastrofë. Sa keni bërë për të hyrë në Lezhë? S'po ku që një orë jam të prit, edhe që të bëjmë? Është problem për ju, po? Po, normal që është problem. E marrëm gjithë këtu thim edhe mos me pas zgjidhja është merë. Problemi numër një në për Lezhën, sot që unë jetoj jashtë, po është vërtet tragjike, kjo që jetojmë gjithë verë. Verën tjetër për nuk që zgjidhë, nuk në shëfë kushtu. Par gjithë që kam marrë nga Tirana, kam ba 3 ore gjysë. Është vërtet shumë tragjike. Në që ose e dira me nuk e zgjidhë, mos e mendoj kur votën. Problem trafiku është për gjithë, për qatë bëjmë? Është normal, në këtë periudhë sezonit, do të ketë trafik çdo vend si shkosh. Po preferu... Sa punuat sot për të hyrë në Lezhë? 40 minuta I orë gati, kemi si jemi në trafik. E për në rrugët, për në bregdet, a hasni vështirësi? Ne nuk përshkojmë në bregdet, përshkojmë Shkodër, po vështirësi kemi pa në çdo vend. Ne jemi nga Durrësi, kështu si edhe andej është një jetë I muhabet. Trafiki rënduar e radhë të gjata pritjeje nuk vjen re vetëm në rrugët që lidhen me zonat bregdetare, por edhe në rrugët e qytetit. Ku itinerari një rrugë që në kushte normale është 10 minuta, tani mund të përshkohet për 2 orë.